Sot jemi në Bashkinë Sarandës në kuadër të muajit ndërkombëtar të shërbimit të kujdestarisë për të organizuar një ditë të hapur në Bashkinë Sarandës. Ky aktivitet organizohet nga Shërbimet Sociale Bethany në partneritet me Save the Children dhe me mbështetjen e ngushtë të Bashkisë së Sarandës. Shërbimi kujdestarisë është një shërbim për fëmijët pa kujdes prindëror me qëllim që t'i ofrojë mundësinë fëmijëve të rriten në një mjedis familjar të sigurt dhe të ngrohtë. Bashkia e Sarandës ka një institucion për fëmijët, një institucion rezidencial për fëmijët 6-15 vjeç dhe në fakt e ka pasur si traditë që shoqëria dhe komuniteti të ndihmojnë fëmijët e institucionit. Në fakt ky shërbim ka si synim që të ndërgjegjësoj shoqërinë, që të kemi familje të cilat të jenë familje kujdestare për të mbështetur këta fëmijë të cilët janë në institucione rezidenciale, në kuadër të edhe planit kombëtar të deinstitucionalizimit, me qëllim që të reduktojmë numrin e fëmijëve që janë në institucione rezidenciale, apo nga ana tjetër edhe të parandalojmë vendosjen e këtyre fëmijëve në institucione të përkujdesit shoqëror. Te kategoria e fëmijëve pa kujdes prindëror, në fakt përfshihet fëmijë të cilët nuk kanë mundësi të rriten pranë prindërve të tyre biologjik për arsye të ndryshme, kryesisht ekonomike dhe sociale, pasi familjet e tyre mund të kenë probleme ekonomike, pra e kanë të pamundur që të ofrojnë ato kushtet bazike për fëmijët, mund të kemi probleme të dhunës në familje, probleme të shfrytëzimit të fëmijëve për lypje në të cilët mund të jenë në rrugë për të punuar, pra situata nga më të ndryshmet që e vendosin fëmijët në risk. Dhe prandaj është shumë e nevojshme që të kemi këtë shërbim të zhvilluar me qëllim që të vendosim fëmijën në familje të sigurta.